do të lexojmë prallën Aladini. Kohë më parë, jetonte një prall me djalin e saj jetim, Aladini. Nana e birra jetonte me njërin. Një ditë erdhi dikush dhe u shtyr sikur të ishte gjagja i Aladinit. Ai nuk ishte gjagjaj, por një magjistar që tonte ta hirte Aladinin në një shpellë ku gjente një llambë magjike. Magjistari i premtoi pasuri prallore, mjafton që t'i shqipte llambën. Para sa të rishonte në krykën në kushte të shpellës, magjistari i fali dhe një umazë magjike për t'u treguar sa ma i afërt. Pas pak, me apo pa të shira, Aladini u gjendë brenda në shpellë. Na ishte një herë tre dhe fuca që jetoni në Vesianët e pyrit, më i mali ishte si i rozë dhe shumë punëtor, po dy të tjerë ishin për tasë që mendoni vetëm të largoheshin. Të borë. Anisa, një vajze dashur dhe shumë punëtore, jeton tokë me nënën dhe me motrën e saj të vogël. Ajo ishte gjithnjë e gatshme ta ndihmonte të amën. Ndërsa e vogla Klementina ishte për tace e madhe, asaj i pëlqente të rrinte shtrirë dhe të kalonte orë të tëra duke ëndërruar me sy hapur. Një ditë prej ditësh e përhumbur pas thjerjes të leshit, Anisa ishte ulur në murin e pusit. Papritur e pakujtuar, boshti i rëshkiti nga dora dhe ra në pusa. Jo bëvrit mos ta kapte, por humbi. Drejt peshimi dhe përfundoj bashk me të në pus. Mendja zuri ti vinte vërda dhe Anisa humbi të dijen. Na ishte një mëngjes të bukur, Jusha plak i dhan një pako të vogël. Vogëlusja e hapi me kurestje e me kujdes. Ua, sa i bukur! Ishte mantili me kësullën e kuqe, ajo e veshi edhe dhe gjante aq bukur, shkonte sa që nga shumë mirë. Nga ai qas të gjithë banorët e fshatit nisën ta thërisni kësull kuqe. Është një ditë e bukur vere. Pepa dhe familja e saj kanë shkuar në pishinë.
pa George, prisnit ju vër babi krahëzat, thot mami dërkucja. Është hera e parë që George shko në pishin dhe ka pak frik të futë në uj. Pse nuk fut vetëm një këmbë, i thot babi dërkuci, unë them që duhet t'i fus të dyja këmbët. Për një herë, thot mami dërkucja.